Nuk zidhe ta shumë, ose do ngeli pa gjona. A jemi të gjithë? A mungon dikush? Jo. Kom pyetja jo, kemi pyetje çit, më nëse na përgjigjon. Po egorane. Kristi, si lider i shtëpisë, vllai i madh të jep mundësinë të bësh një shkëmbim. Mund të kthesh në shtëpi një prej banorëve të shpellës, duke dërguar atje një prej banorëve të shtëpisë. Zgjedhja nuk ndikon në televotim, duhet ta bësh tani. Duhet Krisi. Ulluni tani gjithë. E dija. Duhet Krisi. Ulluni. Mos më dërgoj ju Elen, ka që po të thënë. Në që mu se dhe i shmen. Qepe gojen dhe dëgjo liderin. Jo lider. Qepe gojen dhe dëgjo liderin. Jo qepe. Lider kod, diktator. Lider i dhunshëm. Në rëuj. Gjeri, veshit. Gjeri, ja ku e ke. Respektoni Zarfin. Respektoni Zarfin. Lagi me uj, lagi me uj. E drejta e Big Brotherit, respekto Zarfin. Respekto Zarfin. Respekto Zarfin. Duke parë gjatë gjithë kohës në shtëpi dhe në për këto situata që ka ndodhur kohëve të fundit, ka pasur vetëm një banor që nuk reagon dhe nuk dihet se ku e ka mendjen. Është i stresuar. E ka shprehur një kujdes, ma ki kujdes, mos ma ki kujdes. Faleminderit që s'më shtovi ju. Mendoj që nuk e vendosni kur mbaroj unë. Keni të drejtë respektoni Zarfin dhe fjalimin tim. Më vjen keq për këtë banor që nuk po gjen dot qetësi këtu brenda. Kur të mësosh se si ta bësh leadershipin në këtë shtëpi, Respekto Zarfin. atëherë jo, nuk dua ta respektoj. Kjo tregon për ty, jo për mua. Kjo tregon për ty. Kjo jeti. Kjo tregon për ty. Meqense nuk po gjen dot rehat dhe s'po gjen dot qetësi, se e mundon një gjë, e mundon. Është në siklet lumadhi, more, është në siklet. Është në zeval. Po nuk po di ç'po bën, mos e ka mendjen tjetër vend e nuk është këtu brenda. Po kjo nuk të dështon ti nga Zarfi zi. Vazhdo të shkosh. Vazhdoni treshën tani, se Si quhet andej? Rehabilitim të shpella. Do nxerrësh çim do zgjedhësh. Dhe dua gimbon këtu brenda. Yes! Bravo, Gimbo, po. Ish tani. Hajde. Bravo. Uroj të gjosh qetësi, miri. Bravo. Bravo, hajde tu. Hajde, si dashurojnë. Hajde të regon tamam.